Territori i Kosovës për datën 30 maj 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave kalimtare. Paraditja do të ketë intervale me diell në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa pasditja mund të sjellë vranësira më të dukshme në disa zona malore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 12 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 31 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar deri lart rreth 7. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 4:59 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 22 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovica, 14 deri në 30 gradë Celsius; Podujev, 12 deri në 29 gradë Celsius; Skënderaj, 13 deri në 30 gradë Celsius; Pej, 15 deri në 31 gradë Celsius; Prishtinë, 13 deri në 30 gradë Celsius; Gjakov, 16 deri në 31 gradë Celsius; Malishev, 15 deri në 31 gradë Celsius; Gjilan, 13 deri në 30 gradë Celsius; Ferizaj, 13 deri në 30 gradë Celsius; Kaçanik, 12 deri në 29 gradë Celsius; Suharek, 15 deri në 31 gradë Celsius; Prizren, 14 deri në 31 gradë Celsius;